Jani, një kampionat për ato që luajnë futboll mbi 40 vjeç, duket një risi e bukur në Shkodër. Sigurisht me që ishim edhe të partë, nota kanë edhe ne si Shkodër, se shumë gjana e kena bëhet partë për futboll, dhe nota kanë edhe ne, pa e disha fantastike, që po na bën me lviz, që po na bën me uqu për gjumit, si për 40 vjeçit jena të partë në Shqipni që e kena bën. Dhe është një knasimi, fjallë kur i shofim shokët edhe të OSHE-s, të bashkisë, të atimeve, të gjitha që janë, diçka fantastike. Një iniciativë që për të vënë në lëvizje njerëzve kësaj moshe, besoj që ja ka vletur? Po tjetër. Po thu se janë tonë të kënaqën, sidomos shoqata jonë u angazhu shumë me fjalë për këtë, dhe them që edhe pa na kërkojnë edhe të tjera me fjalë, që them që ndoshta sezonin tjetër ka me pas ndoshta edhe 4-5 ekipe tjera. Dhe kjo është ajo. Dhe ndoshta kjo piknisje mund të jetë një iniciativë për të marrë Federacioni Shqiptare e Futbollit për të krijuar kampionatin e veteranëve në Shqipëri. Pse jo? Se kur e kam marrë vesh me fjalë që Kosova e kishte që para 15 vjetëve dhe vazhdimisht e kanë, Agjenallo mos me vonë në Shqipni. Dhe thamë që Shkodra është e para pa diskutim, pa dhe Tirana, dhe Vlona, ose edhe Gjinokastra, dhe këta Agjenallo mos me vonë. Pse jo? Faleminderit. Faleminderit.